Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës ka zhvilluar Olimpiadën Ballkanike Fest Matematika 7 me pjesëmarrjen e 39 nxënësve jo vetëm nga Shqipëria, por edhe Kosova. Drejtuesi i këtij institucioni, Avni Çuni, tregon se rezultatet më të mira në këtë aktivitet i arritën përfaqësuesit e qytetit Bregdetar. Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës, nga data 14-15 maj 2021, organizoi për të 21-tin vit me radhë Olimpiadën Ballkanike Fest Matematika 7 me të gjithë nxënësit fitues ndër rrethet e tyre gjatë fazës finale që kishin zhvilluar në këtë fazë. Pjesëmarrja në këtë Olimpiadë këtë vit, për shkak edhe të situatës në cilën ne po kalojmë, them që ishte e kënaqshme. Ishin rreth 39 nxënës, në mos gaboj, që morën pjesë në Olimpiadë. U dhan çmimet fituese të nxënësve, çmimi i parë, i dytë, i tretë. Nxënësit e Durrësit patën rezultatet më të mira, fitues patëm nga Preshova, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Vlora, nga Fieri, nga Tirana, nga Shkodra. Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës në bashkëpunim me Klubin e Matematikës dhe Informatikës Pascal ideuan dhe realizuan 22 vite më parë Olimpiadën e parë me nxënësit e klasave të 7-ta të gjitha treva shqiptare në rajonin e Ballkanit, duke shndruar atë në një traditë të bukur.